Për shëndetin e kuzhina në irit, sot kam vendosë me ndome ju e motrat të doshra një recept si të pastrojna gjygymat e qajt kur bohën kështu blenda në gjyë kafe edhe gjygymin e malë të qajt kur bëhet kështu si kurse bardh blenda. Se do mas pra të motra, kër i kumë pëstu të njëret, më kanë thonë njëri ti pëstuve të njëret e lome edhe këtu të Shqipëris motra që thujnë të pista me qenë, kështë qenë mirë për me pa rezultatin. Ato të njëret kanë qenë po ashtu jo shumë të lëra, pra atë arsye kom postu dhe vidën, edhe pse në vidën nuk e keni pa mirë, kështu që ekstra i kom lënë gjygimat kështu, si që po thonë një të pisë pro, për mi pa edhe rezultatin në fund kur ti pastrujna. Vete me dy përbers edhe i treti është ujë. Krejt që kanë nevojitën janë limon toz, edhe plukur për pjekje për ndryshe pecim. Bismillah morëm limon tozin e qesim në gjygimin e vogël. Një lukë të gjellës pra me limon toz, mandej gjysmen e pecives edhe ujtë nëzit, gjysmen e pecives e qesim tek gjygimi i madhë, po ashtu edhe një lukë të gjellës me limon toz edhe ujtë nëzit pra të valjë nga bakale edhe e lojna që të zihen. Kur ti postoj ma të pasër ta, thujnë si ke postu të pista për me për ndryshimin, tash mu i me thonë, si kisha lënë kështu që nuk dhe njerë një ronë fije. Unë e pi postoj për motrat që ta shohin rezultatin, e ato që kanë kërnome që thuj blokat, ato tash s'vina një ronë fije. I lëshojna dy tloqat e shpëretit edhe i lojna që të zihen të dy gjygimet. Teri sa të vlojnë mirë. E shepni tek gjygimi i vogël, që është fillon me njëherë ujë me udalu, edhe fillon me mërë valë, edhe e lojna që të zihen. Gjygimat i kemi zi për një 10 minuta që kanë vlu pro, thashën alin edhe shpëritin. E shifni ujnë mandej edhe e shifni ujnë të gjygimi vogël që shosht trobën të pashtë të gjygimi ma. I pastrujna mire mire nga brenda të ashtë me e shifni me sëngjerë që është për të ngjire nuk i ngri edhe me detergjente e dhe edhe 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 gjygimi vogël. I kemi pastru me tel pra edhe me detergjente inve edhe duken kështu nga brenda, dzitë bohën edhe pse këta gjygyma i kam rafsh që 15 vjetë nuk jënë të ri, bohën perfekt. Tashti pra i shpëllojna edhe njëherë me ujtë ngrot edhe i tiri me një salvete pasërt. E për juve motrat e dashra që më keni thonë pastruj kur t'jan të pista, tani të besuim. E po të pista, që pro të postër të tashti ajo plusu dëshira, jeni të knoqëra, tashti i tiri me një salvet. Gjygimat i kemi tirë nga brenda pro me një salvet, duke në kështu janë pastru shumë mirë, ja vlin të pastru një shpejt mirë edhe postër. Ju përshëndes për zemërsisht, ju falenderoj për çdo pëlqim të recetat mija, tiri në recetën e radhës nga kuzhina Nirit ju them, miru pofshim!